operatori i shpërndarjes energjisë elektrike, ka humbur 64 milion euro vitin që shkoi, duke zhytur kompaninë publike në një grop të madhe abuzimesh dhe korrupsioni. Vitin e kaluar, kompania që përdorë si bankomat nga Edi Rama dhe Vanqyrsh Dako, ka tenderuar edhe 75 milion euro. Shumica e tyre dërmuese janë pagar me një kompani kliente të qeverisë Edi Ramës që zhvat vazhdimisht paratë shqiptarve, duke fituar me ofertën më të lartë. Nuk ka oligark, klient apo shërbëtor politik të Ramës që nuk ka zhvatur para nga tenderat e fryrë të OSHE-s. Në vitin e gropës të madhe financiare, kompania që mbahet nga faturat e shtrenjta të energjisë dhe paratë shqiptarve ka bërë edhe më të pasur kryebashkiakët ilegjitim. Safet Gjicin e Kuksit, Pierin Dreun e Lezhës, Agim Kajmakun e Vorës, Ilir Beqen e Kudo Gjendur. Përfitues të miliona eurove në mënyrë përsëritur nga partia e Babzis janë miqtë e klientëve të Edi Ramës: Papuli, Kastrati, Fusha, Gentian Sula i koncesionit pombave të naftës,